Në ditën e artizanatit dhe zejeve në Shkodër është organizuar panajiri i përvitshëm në pedonalen Koli Dromeno, ku u paraqiten punime të ndryshme artizanale. Prezente në këtë panajir ishte edhe kryetarja e bashkisë Shkodër zonja Voltana Ademi, e cila në fjalën e saj përshëndetëse përgëzoi zejtarët e pranishëm në këtë panajir. Vlera e artizanatit në Shkodër është vlerë territoriale. Ajo që ne mund të përpiqemi të bëjmë është që ta markojmë këtë vlerë territoriale si një paketë turistike, paketë e produktit territorial të Shkodrës. E shpresoj që në vijimsi, në një bashkëpunim të ndërsjellë që ne kemi ndërtuar tashmë me shoqatën e artizanëve, të mund të arrisim jo vetëm për në qytetin e Shkodrës, por në të gjitha njësitë administrative. Prandaj unë me këtë rast i mbështes dhe përveç aktiviteteve që ne tentojmë që t'i promovojmë edhe t'i japim hapësirën e domosdoshme për ta treguar të vlerë, por edhe përmes lehtësive fiskale që kemi bërë artizanatit, atyre që punojnë në këtë fushë në Shkodër, përpiqemi që ta mund ta ngrem dhe t'i mbështesim të gjithë artizanët. Ndërkohë, edhe kryetari i shoqatës së artizanëve përshëndeti dhe falenderoi pjesëmarrësit në këtë panajër që promovuan punimet e tyre në ditën e artizanatit. Ky vit ka një sukses më të madh, qoftë nga artizan, qoftë edhe nga ndihma që ka dhënë të gjitha zyret e kulturës edhe të bashkisë Shkodër me në krye kryetaren, dhe unë i premtoj që vitin tjetër do të kena përsëri suksese më shumë dhe do të arrisim atë prezencën e artizanëve dhe zejtarëve në qarkun e Shkodrës. Gjatë këtij panajiri në ditën e artizanatit, qytetarët patën mundësi të shohin prodhime të ndryshme artizanale dhe prodhime bio. Qëllimi i këtyre panajireve është promovimi dhe përhapja e këtyre kulturave brenda dhe jashtë vendit.